Të dashur privejista, jemi rikthyer sërish bashkë në studio pas një bloku publicitare, një falënderim posaçëm shkon edhe për sponsorin tonë, ai është Vala Forgji. Ju gjithashtu mund të na gjeni përmes kanalit tonë zyrtar në YouTube me emrin Prive Klan Kosova, duke mos lënë anash edhe portalin për më të rejat e showbizit shqiptar prive.al. Radha është për e vërtetë e pavërtetë. Tuna dhe Vic Baba për sërin duet. Po, kjo është më se vërtet. Leta marrin vesh. Shoja zonin më shumë me vëmendjen goqyshe bëjnë zet. Këngëtari Altuna Sediu po i rikthehet sërish dueteve, kësa herë me dëshirën për të ripërsëritur suksesin e dikurshëm që kishte me këngën e bojnë zet, së bashku me Vigan e grupit Chaos. Tuna në klip do duket shumë urbane se deri tani. Për pamjen e flokëve të saj është kujdesur kaci e për grimin Arber Bytyqi, ndërsa për veshjen në disa vende dizajnatori Valdene Sahiti e di ku edhe marka e saj preferuar këtë zë. Klipi do të jetë final brenda muajit e për suksesin e shohem. Jessica Berberi, modelja e Mike dhe Ghetto Gjizit. Kjo është më se vërtet. Dyshja që kishin super hitin e tyre vitin që lanë pas, Sienna Mo, kanë nisur përgatitje për këngën e re që do lansohet së shpejti. Kënga ka përsëri temë dashurie. Klipi ka filluar të xhirohet në Shqipëri nga Max Production dhe roli i vajzës në klip i është besuar ish Miss Albania Jessica Berberit. Se si do të duket vizualisht kjo treshe në një klip, mbesim të shohim. Mes Arian Çanit dhe Aleksander Frangaj nxehen gjakrat. Kjo është e vërtet. Prezantuesi e emisionit Zone Lirë në kanalin Klan të Shqipërisë, siç duket kohëve të fundit po ka probleme me pronarin e televizionit Aleksander Frangaj. Një zëng mes tyre solli në media shumë për shkrime që Ariani po praktis Klanin. Por diçka e tillë realisht ende s'ka ndodhur. Zënka e tyre nuk ka arritur të shpërthejë deri në atë mas që Ariani të lë Klanin. Po sidoqoftë, ditët e radhës do t'na njoftojnë për detaje të më të tjeshme e lidhur me ngjarjen. Prive.